Kush do hyj? Kush do që e ka përcjell procesin e din që kjo punë nuk o kështu. Pretendimet e Dick Martit i ka zhvlerësu Williamson. Prokurori që është emëruar mikshyr ato. Pa u kriju gjykata themel speciale ose dhomat e specializume, ai ka thonë që pretendimet për trafikim të organe nuk qëndroj. Ska pas nevoj, hesh mu kriju, nuk është kriju për me na hekat një olëzes. Mos bine... Alate të unë, Zoti Molliqaj, na kanë thonë se e marën këshili sigurimit jo, edhe na bjen shumë ma keq. One menoj që ma mire kon, ne sanë që është i keq për ty, është ma mire me vendos tjetëri, se mja vendos vetës. Së është kjo një autogjyqësi që ja bën vetës, një autopranim vetës. Letë ma vendos një gjykim tjetër. Problemi i kësaj gjykatë është shumë i madhë, dhe unë e pash edhe me kërkesa që ka ndodhë dhe i tash, dhe me thonë edhe të rastit të dy përfaqësuesve të veteranëve, po edhe të kërkesës e prokurorisë, se sa me zgjatë procesi i dëgjimit të dëshmitarëve dhe të provave, ishte enorm. Domthonë ishte nëse zgaboj mes 9 dhe 11 vjet ta kërkesa e tyne, sigurisht që gjykata do ta zvogloj. Po kjo është, vetëm... Zoti Molliqaj, shteti si shtet mund me ndërhy në këtë kushtetutën e gjykatës, po me nejë përmes avokatve, përmes mekanizmave tjere, edhe me uanku. Ky shtet i Kosovës që u heqë të sëtë piktyne, këta janë gëzu për këtë. Ta, ju e dini deklaratën e vetë vendosjes, kërë janë arrestu krerët e UQK-së. Po me gjithatë, Zoti Kurti, dulë në një farë mënyrëve i justifikoj kontributin e ju dulë bëjt. Jo, ditën kërë janë arrestu këta, e kanë shu një komunikatë vëtë vendosja e ledzëne, pos me qenë anti-UÇK-së në ujqës ka. Qëfar gëzimi, qëfar entuziasmi. Pak populiste, po ledzëne, vetëm ta kërë. Sikur interpretimi ju imbi të akuzën e gjukatës speciale, me tendens të tregimit e patriotit prej patriotit. Deme, na jemi kundër asaj. Këtu, që se këta nuk e zgjedhin, këna një gjukatë, që shi e kështu, me atë shkëmbimin e teritorëve me përcaktim kufive, atëherë, në që se kjo gjykatë speciale që kena prudhu na me kushtetutën tonë nga parlamenti jonë nuk e zgjidh, atëherë kam e të zgjidh gjykata e Kombeve të Bashkuame në Erosa Kinez aty, që ma mirë ta kemi kjo gjykatë speciale, ka gjistu kjo logikë.